Me vot unanime, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka miratuar hartën e re elektorale për shpërndarjen e mandateve për zgjedhjet parlamentare të 2017-s. Kush është dakord me dispozitivin? 7 vota pro. Kështu në hartën e re, disa qarqe të duke ndryshime në numrin e deputetëve. Kuksit, Berati dhe Korçës do të hiqen nga një mandat dhe këto mandate do të shkojnë 2 Tiranës dhe 1 Durrësit. Nga për llogaritja matematikore e lëvizjes së popullsisë, ndryshimi i hartës preku pikërisht këto qarqe, për të paktën për 2 prej tyre, për Kuksin dhe Beratin në 2013-ën, ishte kërkuar nga Partia Socialiste heqje të një mandati për shkak të lëvizjeve të popullsisë, gjë që nuk u pranua në atë kohë nga Partia Demokratike në pushtet. Zona zgjedhore Qerku Berat 7 mandate, zona zgjedhore Qerku Dibër 6 mandate, zona zgjedhore Qerku Durrës 14 mandate, zona zgjedhore Qerku Elbasan 14 mandate. Zona zgjedhore Qerku Fier 16 mandate, zona zgjedhore Qerku Gjirokastër 5 mandate, zona zgjedhore Qerku Korçë 11 mandate, zona zgjedhore Qerku Kukës 3 mandate, zona zgjedhore Qerku Lezhë 7 mandate, zona zgjedhore Qerku Shkodër 11 mandate, zona zgjedhore Qerku Tiranë 34 mandate, zona zgjedhore Qerku Vlorë 12 mandate. Në këtë mënyrë, KQZ ka filluar procesin e organizimit dhe administrimit të zgjedhjeve të 2017-s, pasi edhe një ditë më parë votoi përcaktimin e 90 KZ-ve në të gjithë vendin.